Ky është një dështim spektakolar. Ore zotëri, kjo qeveri nuk e ka prioritet arsimin. Duhet ta themi këtë. Në rast se do ta kishte prioritet arsimin, do të kishte bërë paktën vetëm një gjë. Përse i përket librave falas. Mos të bënte kilometrin 20 milion euro të Astiri, por këto 20 milion euro t'i blente libra. Mos të bënte Milot Baldre me çmime fantastike, mbi 10 fishin e çmimit sa që mund bëhet në jetën normale dhe me çmimet normale në Europën perëndimore me standardet të tilla, po t'i hidhte këto para në arsim për të ndërtuar shkolla, sepse unë mendoj që me kaq miliona euro, jo vetëm që kishim bler librat dhe do ja jepnim fëmijëve çdo vit falas, por do kishim ndërtuar shkolla, do kishim ndërtuar terrene sportive, palestra, shkolla muzike, shkolla profesionale etj. Dhe do kishim rritur buxhetin arsimit, i cili është 2.49%, apo do ta kishim dyfishuar apo do ta kishim trefishuar deri në këto momente që flasim. Po kush do ta bëj thuman kashar? Kush do ta bëj koncensionin e rrugës Orikum Dukat, me miliona euro? Kush do t'ia prish shtëpit banorëve të Astirit, dhe 1 kilometër që kushton të 20 milion euro. Meri këto para, anulloj këto koncesione, anulloj ketchup check-upin, anulloj të dializën, anulloj gjithë PPP-t e tjera që janë bërë me rrugët, dhe blej libra nxënësve dhe shpërndaj atyre falës dhe mos i bëj presion fëmijëve dhe prindërve që në rast se ju e zgarravisni librin, atëherë do ketë penalitete. Kjo është politika e arsimit. Pra rrit buxhetin arsimit dhe anullo koncensionet dhe hidhi aparat pikërisht të nxënësve, sepse këta do e bëjnë Shqipërinë. Janë nxënësit që mbillen sot në përfidanishte në përgjithë shkollat e Shqipërisë, pa dashur t'i paragjykosh, sepse këtu ka një mentalitet që janë vetëm shkollat e Tiranës, vetëm këtu prodhohet etj. Unë gjykoj që nëpër shkollat e rrethave të Shqipërisë ka nxënës akoma më të fortë se nxënësit e Tiranës. Shikoni sot elitat politike. Nuk e kanë në fakt edhe vëmendjen që kanë. Pa diskutim që nuk e kanë atë vëmendje dhe janë lënë pas dore, por sigurisht në ato vështërsi ata rriten dhe dominojnë edhe në Tiranë. Pra, kjo situatë duhet marr fund njëherë e përgjithmonë dhe arsimi duhet kthehet në prioritet. Se kush do të jetë Shqipëria e pas 20 viteve, ne e kuptojmë në këtë vit që e shikojmë sot. Kur shikojmë shkollat e braktisura dhe kur shikojmë që koncesionet marrin aq para dhe fëmijëve ju bëhet presion për një fletë punëdore.